Besimi Orthodhoks, Vëllimi 3, Shkrimi I Shenjt dhe Historia e Kishës. Një manual elementar I Kishës Orthodhokse nga protor presbiter Thomas Hopko. Shkrimi I Shenjt, Dhjata e Re, Letrat e Shën Pavlit. Filipianët. Si që kemi përmendur, letra e Shën Pavlit drejtuar Filipianëve u shkrua gjatë kohës së burgimit të tij në Rom. Ajo është një nga letrat më intime të apostullit drejtuar atyre që I donte sinqerisht në Zotin, atyre që ishin bashkëpunëtor besnik në ungjillin që nga dita e parë e deri tani. Në këtë letër Shën Pavlit tregon ndjenjat më vetjake të mendjes dhe zemrës së tij, duke parë afrimin e mbarimit të jetës së tij. Ai lavdëron gjithashtu kishën e Filipianëve si një komunitet I krishterë model në çdo pikpamje, duke nxitur dhe frymëzuar antarët e dashur të saj, të cilët ai quan gëzimi dhe kurora ime. Me lutjet që dashuria juaj të teprojë gjithnjë e më shumë në njohuri dhe në çdo dallim, që të dalloni gjërat më të mira dhe të mund të jeni të pastër dhe të panjoll për ditën e Krishtit, të mbushur me frutë drejtësie që arrijnë me anë të Jezu Krishtit për lavdi dhe për lëvdim të Perëndis. E një rëndësie të veçantë në letrën e Filipianëve, përveç përmendjes së peshkopëve dhe diakonëve, që tregon zhvillimin e strukturës së kishës, është pjesa e famshme e Shën Pavlit rreth vetë zbrazjes, kenosis të Krishtit, që është pjesa e apostullit për festat e lindjes dhe fjetjes së ylincës në kishën ortodokse, dhe që e ka ndikuar aq shumë jetën e krishterë shpirtërore, veçanërisht në Rusi. Kini në ju, po atë ndjenjë që ishte në Jezu Krishtin, I cili edhe pse ishte në trajt Perëndie, nuk e çmoi si një gjë ku të mbaje fort për të qenë barabart me Perëndin, por e zbrazi veten e tij, duke marrë trajt shërbëtori, e u bën ngjashëm me njerëzit, dhe duke e gjetur nga pamja e jashme por si njëri, e përuli vetveten duke u bërë I bindur deri në vdekje të kryqit. Prandaj edhe Perëndia e lartësoi madhërisht dhe I dha një emër që është përmbi çdo emër. Ashtu si të gjitha letrat e tjera pavliane, letra e Filipianëve ka vendin e saj në leximet normale të kishës. Kolosianët. Besohet se kjo letër e Shën Pavlit drejtuar Kolosianëve, shkruar siç kemi thënë nga Roma, kishte për qëllim të udhëzonte në ungjillin e vërtet të krishterë besnikët në Kolos. Përball disa mësimeve heretike që po kërcënonin komunitetin atje. Duket se ndonjë formë gnosticizmi dhe adhurimi ëngjësh ishte futur në kishën e Kolosit. Gnosticizmi ishte një herezi e hershme e krishterë, I cili në të gjitha format e tij të ndryshme mohonte mirësinë e materies, realitetit trupor dhe si pasojë mishërimin, kryqëzimin dhe ngjalljen e vërtetë të Krishtit në trup njerëzor. A I shpiku prej besimit të krishterë një tip filozofie dualiste dhe spiritualiste, e cila pretendonte të jepte një njohuri të fshehtë rreth hyjnores në përmjet misticizmit intelektual, gnosa, si fjalë të të thotë njohje. Në letrën e tij Shën Pavli thekson se ai me të vërtetë dëshiron që kolosianët të mbushen me njohjen e vullnetit të tij, pra Perëndis, me çdo urtësi dhe me çuri frymore. Dhe që është e vërtetë se në Krishtin jam fshehur të gjitha thesaret e diturisë dhe të njohjes. Por, kuptimi I vërtet I ungjillit të krishterë është se në Krishtin
nëpërmjet të cilit dhe për të cilin të gjitha gjërat janë krijuar, banon trupërisht gjithë plotësia e hyjnisë. Vetëm nëpërmjet mishërimit të Krishtit e vdekjes së tij në kryq dhe ngjalljes së tij, në mënyrë më të vërtet, ju dha shpëtimi njerëzve. Ai jepet në kish nëpërmjet pagëzimit, kishës e cila është vetë trupi I Krishtit. Kështu apostulli ju thekson Kolosianëve se Krishti është më I lartë se të gjithë ëngjët, mbasi I zhveshi kryesitë dhe pushtetet, do me thënë ëngjët, duke triumfuar mbi ata në kryqin. Prandaj, ai paralemron të tregojnë kujdes se mos ndokush u gënjen me anë të filozofisë dhe me mashtrime të kota si pas traditës së njerëzve, si pas elementeve të botës dhe jo si pas Krishtit. Ai paralajmëron gjithashtu që askush të mos përvecoj për jush çmimin me pretekst për ulësie dhe kultit të ëngjive, duke u përzier në gjëra që nuk I ka parë, I fryr nga një krenari e kotë për shkak të mendjes së tij mishore. Përmbajtja dhe stili I letrës së Kolosianëve është I ngjashëm atë të Efesianëve. Duke ndjekur mësimet doktrinale të letrës, përzierjet shpirtërore të tyre për besimtarët shpjegohen me nxitje morale për një jetë të jetuar sipas Krishtit dhe në shërbim të plotë ndaj tij. Ashtu si letrat e tjera të Shën Pavlit, letra e Kolosianëve lexohet në radhën e saj në shërbesat liturgjike të kishës. Letra drejtuar Thesalonikasve. Në përgjithësi pranohet se dy letrat e Shën Pavlit drejtuar Thesalonikasve janë letrat e para të apostullit. Dhe janë gjithashtu dokumentat e shkruara më të hershme të shkrimeve të Djatës së Re. Ka mundësi të jenë dërguar nga Korinthi, ka mundësi të jenë dërguar nga Korinthi nga fundi I viteve 40 në përgjigje të raportit të sjell nga Timoteu se kishin filluar disa vështirësi në kishën e Selanikut rreth ardhjes së dytë të Krishtit dhe ngjalljes së të vdekurve. Në të dyja letrat e Thesalonikasve, Shën Pavli përsërit të njëjtën doktrinë. Ai nxit një palë kundshmërit plot durim të besimit dhe dashuri dhe shërbim të vazhdueshëm ndaj Zotit dhe vëllezërve përballë shumë mundimeve dhe përsekutimeve që po hasnin besnikët. Ai siguron se Zoti do të vijë si një vjedhës natën, kur të plotësohen të gjitha sulmet satanike kundër besimit. Por ndërkohë të krishterët duhet të vazhdojnë duke punuar shtruar, pa panik apo frikë dhe pa përtesë ose plogështi, në të cilën disa kanë rënë për shkak të besimit të tyre në ardhin e shpejt të Zotit. Në lidhje me ngjalljen e të vdekurve, apostulli mëson se ashtu si Isui u ngjall me të vërtet, po ashtu do të ngjallen të gjithë ata që kanë në fjetur, sepse Zoti vetë do të zbres nga qielli, dhe ata që vdiqin në Krishtin do të ngjallen të parët, pastaj në të gjallët që do të kemi mbetur, do të rëmbehemi bashkë me ata në ret, për të dalë para Zotit në ajër, dhe kështu do të jemi për herë bashkë me Zotin. E tërë kjo pjesë është apostulli që lexohet në shërbesën e të vdekurit në kishën ortodokse. Të dyja letrat drejtuar Thesalonikasve përfshihen në leximin liturgjik gjatë vitit kishtar. Timotheu. Letrat e Shën Pavlit drejtuar Timotheu dhe Titit quhen letrat pastorale. Ndonë se disa studiues bashkohor I konsiderojnë këto letra si dokumente të fillimit të gjysmës së dytë të shekullit të dytë, kryesisht për shkak se ato paraqesin një pamje të zhvilluar të kishës. Tradita e kishës ortodokse I shikon këto si letra autentike të Shën Pavlit, shkruar gjatë arrestimit shtëpiak në Rom, gjatë fillimit të viteve 60 të shekullit të parë. Të dyja letrat e Timotheut janë të ngjashme në përmbajtje, duke patur të njëjtin qëllim për të mësuar se si duhet të sillesh në shtëpinë e Perëndisë, që është kisha e Perëndisë së gjallë, shtylla dhe mbështetja e së vërtetës.
Në letrën e tij të parë të Timoteut, Shën Pavli nxit birin e vërtet në besim, I cili ishte në Efes për të bërë luftën e mirë, duke pasur besim dhe ndërgjegje të mirë. Ai thekson që të bëhet lutje në kishë për të gjithë njerëzit dhe që të ruhet dhe të përhapet doktrina e mirë, sidomos në kohët e vështirësive dhe të rënies nga besimi I vërtet. Në letrën, apostulli I këshillon të gjithë për besimin dhe sjelljen e përshtatshme të krishterë, duke I dhënë këshill të veçantë si profesionale ashtu edhe vetjake bashkëpunëtorit të tij Timothe, të cilin e këshillon të mos e lërë pasdore dhuratën që ka marrë me vënien e duarve nga ana e pleqësisë mbi atë. Pjesa më e madhe e letrës së parë drejtuar Timotheut përshkruan me imtësi kërkesat për shërbesat pastorale të peshkopit, diakonit dhe presbiterit, priftit ose plakut dhe jep udhëzime të veçanta në lidhje me të vejat dhe sklevrit. Rregullat që kanë të bëjnë me shërbesat pastorale kanë mbetur në kishën ortodokse dhe janë përfshirë në rregullat e saj kanonike. I një rëndësie të veçantë në letrën e parë të Timotheut është pohimi I Shën Pavlit për mëkatshmërinë që është bërë pjesë e lutjeve parakungimore të kishës ortodokse. Kjo fjalë është e sigurt e denjë për të pranuar plotësisht që Krishti erdhi në botë për të shpëtuar mëkatarët në të cilët I pari jam unë. Në letrën e tij të dytë të Timotheut, Shën Pavli përsëri e nxit birin e dashur për të ngjallur dhuratën e Perëndisë që është në ty me anë të vënies së duarve të mia. Ai thekson nevojën absolute për doktrinë të mirë në kishë, duke thirrur për një luftë të vendosur kundër të ndyrave fjalë të kota dhe që të mos hahen kot me fjalë, sidomos gjatë kohëra të vështira, kur ungjilli është sulmuar nga njerëz mendjeprishur dhe të paprovuar në besë, të cilët janë vetëm besëmirë në duke, por mohues të fuqisë së saj. Ashtu si në letrën e tij të parë, apostulli përmend në mënyrë të veçantë nevojën për një besnikëri të palëkundur ndaj shkrimeve, shpreha e Shën Pavli në këtë letër që udhëheqësit e kishës të jenë shpjegues të drejtë të së vërtetës, është bërë lutja liturgjike zyrtare e kishës ortodokse për peshkopët e saj. Titi. Letra e Shën Pavlit drejtuar Titit është një version më I shkurtër I dy letrave të tij drejtuar Timoteut. Autori skicon kërkesat morale për peshkopët në kishë dhe e nxit bariun që gjithmonë të mësoj ato që përkojnë me doktrinën e shëndosh. Aty tregohet se si duhet të sillen udhëheqësit dhe antarët besnik të kishës. Pjesë nga letra e Titit rreth shfaqjes së hirit të Perëndisë që sjell shpëtim për të gjithë njerëzit me anë të larjes së rilindjes dhe të ripërtëritjes së frymës së shenjtë, të cilën e derdhi me dorë të hapur mbi ne me anë të Jezu Krishtit shpëtimtarit ton, përbën leximin e apostullit në kishën ortodokse për festën e Epifanisë. Duke folur në përgjithësi, se cila nga letrat pastorale është e përfshirë në leximin e vazhdueshëm të apostullit në kishë. Ato lexohen gjatë vitit kishtar para fillimit të kreshmës së madhe. Filemoni. Në letrën e tij drejtuar Filemonit, shkruar gjatë burgimit të tij në Rom, Shën Pavli I kërkon bashkëpunëtorit të tij të dashur që ta pranojë skllavin arratisur Onesim, I cili është bërë krishter, jo më si skllav, por si një vëllat të dashur sipas mishit dhe në Zotin. Ai kërkon Filemonit ta presë atë si të isha vetë dhe është gati të paguajë çfarë do borxhi që mund të kishte pasur ai ndaj Zotit të tij.
Hebrejnët. Po thuaj se asnjë nga studiuesit bashkëkohor të shkrimit të shenjtë nuk mendon se Shën Pavli është autor I letrës së Hebrejve. Çështja e autorisë së vërtetë të letrës ishte në diskutim qysh herët në traditën e kishës, me konsensusin e përgjithshëm se frymëzimi dhe doktrina e letrës është padyshim e Shën Pavlit. Por ndoshta shkruesi I letrës ishte ndonjë nga nxënësit e Shën Pavlit. Letra datohet në gjysmën e dytë të shekullit të parë dhe zakonisht në kish lexohet si letra e apostullit të shenjtë Pavël. Letra e Hebrejve fillon me një mësim të qartë rreth hyjnisë së Krishtit, duke cilësuar se Perëndia, I cili shumë herë dhe në shumë mënyra u foli etërve, dhe së fundi na ka folur këto ditë me anë të Birit, të cilin e bëri trashëgimtar të gjitha gjërave, me anë të cilit e krijoi dhe gjithësinë. Ai, Biri I Perëndis, duke qenë shkëlqimi I lavdisë së Tij dhe vula e qenies së Tij, ose personit, dhe duke I mbajtur të gjitha me fjalin e fuqisë të ti, Krishti, biri hynori Perëndis, u bë njeri si apostull dhe kryeprift I rrëfimit ton. Bariu I madh I dhënëve, kreu dhe plotësimi I besimit, të cilin Perëndia e dërgoi të provonte vdekjen për të gjithë njerëzit. Ai u bë pjesëtar në po ato gjëra, në mishin dhe gjakun njerëzor, që të shkatëronte me anë të vdekjes, atë që ka pushtetin e vdekjes, do me thënë djallin. Dhe të çironte të gjithë ata që nga frika e vdekjes I ishin nështruar robërisë për të rjetën, të ngjaj në të gjitha vëllezërve që të mund të ishte I mëshirshëm e kryeprift besnik në ato që I përkasin Perëndis për të bërë pajtim për mëkatet e popullit. Sepse, duke qenë se ai vetë hoqi kur u tundua, mund të vijë në ndihmë atyre që tundohen. Tema kryesore e letrës së Hebrejve është krahasimi I flijimit të Krishtit me flijimet e priftrimit të dhjatës së vjetër. Priftrinjtë e dhjatës së vjetër bënin vazhdimisht flijime kafshësh për vete dhe për mëkatet e popullit, duke hyrë në shenjtërorën e tempullit të Jeruzalemit. Krishti bën flijimin e përsosur dhe të përjetshëm të vetvetes mbi kryq, një herë për gjithmonë për mëkatet e popullit dhe jo për vetveten, duke hyrë në shenjtërorën qiellore, jo të bërë me dorë, po të dalë tani përpara Perëndis për ne. Ky është flijimi I përkryer dhe përmbushës e kryepriftit të përkryer të Perëndis, I cili ishte parafiguruar me personin I mistershëm të Melkizedekut në dhjatën e vjetër, si dhe priftërinë ritualet e levitëve në ligjin e vjetër, I cili është hije e të mirave që kishin për të ardhur, dhe akoma jo figurën vetë të gjërave. Nëpërmjet flijimit të përkryer të Krishtit, besimtarët marrin ndjesën e mëkateve dhe bëhen të përsosur, duke u dhëhequr dhe duke drejtuar nga vetë Perëndia, I cili jep shpirtin e tij të shenjtë që nëpërmjet vuajtjes së tyre në imitimin e Krishtit, populli I tij të bëhet pjesëtar në shenjtërinë e tij. Kjo kryhet edhe një herë akoma, jo nga veprat rituale të ligjit, I cili nuk mbaroi asnjë lloj pune, por me anë të besimit në Perëndin, pa të cilin është e pamundur t'i pëlqesh atij. Letra e Hebrejve, e cila lexohet në kishën ortodokse në meshën hyjnore gjatë kreshmës së madhe, mbaron me thirrjen e autorit ndaj të gjithë që të jemi mirënjohës, sepse kemi marrë mbretërinë e patundur dhe t'i shërbejmë Perëndis në një mënyrë të pëlqyeshme, me nderim dhe me frikë, sepse Perëndia ynë është një zjarr që të përpin. Ai thërret gjithashtu për dashuri, besim, pastërti, bujari, fuqi, bindje dhe gëzim. Në të gjithë ata që besojnë në Isu Krishtin, që është I njëjtë dje, sot e përjetë. Dëgjuat, Besimi Orthodoks, Vëllimi 3, Shkrimi I Shenjtë dhe Historia e Kishës, një manual elementar I kishës ortodokse nga protopresbiter Thomas Hopko. Shkrimi I shenjtë, dhjata e re nga letrat e Shën Pavlit.